Je nën e tre fëmijëve, ndjekësja ja komenton veshjen dhe ja si është përgjigjur moderatori Arbana Osmani. Arbana Osmani është një nga imazhet më të dashura për publikun shqiptar, shumë familjar dhe janë të gatshëm të ndajnë në fansat apo ndjekësit e saj momente, qoftë nga përditshmëria, këshilla dhe situata për recita gatimin. Së fundmi ajo ka zbuluar përmes postimeve në rrjetet sociale se ndodhet në Itali së bashku me bashkëshortin e saj Eduard Grishaj, teksa po shijon pushimet atje, moderatori ka ndarë në Instagram një foto të saj ku shfaqet mjaft elegante. Ajo mban të veshur një këmishë ngjyrë lavë dhe një fund të zi të çarë në njërën këmbë. Veshja e ka kombinuar me një palë sandale me takë, ngjyrë të zezë dhe një çantë vogël. Ndonë se për syrin ton duket bukur, për syrin disa personave të tjerë, ajo duhet sigurisht të japin komente më të detajuara. Dikush i ka komentuar veshin dhe moderatoria nuk e kalon pa përgjigje, ndoshta edhe në një mesazh pak ironik. E po kështu e kanë vipat. Zbulohen në disa pjesë të trupit dhe mbi të gjitha harrojnë edhe shipet, pa nga ato humbasin respektin që ka patur për ty. Mos harro se nënë e tre fëmijëve ka shkuar një ndjekës. Një grua mund të ketë edhe 7 fëmijë, prapë të vishet si lloj qefi, ashtu siç vishet një burr i cili kurse si do t'ja lije këto komente, është përgjigjur ajo ndër të tjera.